بيني جميرة بيني توبيرا ونيوم البيبي هنا تلويد مال سابيني ماتسين ليسين edhe Prinz Gagon. Ja, yeah. Unë jo prometin tank, gjithashtu edhe Gagon tank. Ja, yeah. Unë ja, yeah. Edhe po japi një urdhë që shpejt e eja. Unë jam bas tankit. Për është ty tankin. Jo, më. Që ku do me shti tankin? Që tu e shti, bat. Unë e kom qef ngusht me shti. Ngusht kom qef me shti. Shoma mu rrugën t'kallojnë. Hajt, prete që aty që të sen të gjitin, që ta është del, prete pak. A erdhen ata aty a? Ku që ka u bo mërë lo? A ca pinë që e kanë gënë? I bë burë se në gusht aty së shisha kuzë, opa! Opa, a ki hongër bust a? Shkoj, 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 ero me ti po shpirt, shkoj! Kuk! A edhe njoha të gjuj që aty, edhe njoha që aty, që? Edhe 20 minut. 20 sekonda dhe shtamon. Shkoj, shkoj. Shkoj edhe njo. Ajtë se, ka mone, që pëll shkoj. To kena busta. Falni që s'mundeni mi po në kamerë, po s'kom bateri. O, që ashtu Gago? Që ashtu? Ja. O, tenka! Tenka, bac! Ku? Me bëj, ka bëj, ka bëj, ka bëj, ka bëj, ka bëj, ka bëj, unë si mërë të bëj. Unë jom tu... Dëj është tenka, dëj. Të dëj, sa shkojmë na. Ishë më standin, bac. Ve s'tja bëjmë një repairs. A sen që ki te? Falem nesh. Te e është? Se pa, pa hiri. Musë tu ti prej tenka vë bakë. Opa! Ka është tash? Dy veta. Tenka i ki dika s'di ka shkoj e tenka. Qa qa për bol? Qa në e është? Qa të e për bol në e? O, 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 ka qënë shumë fort. Qa, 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 qa. Pshoj, pshoj me ci me. Po shkoj, po shkoj, po shkoj. O, oh, këtu, këtu jenë ofër! Dhe që e konf... Dy hongra shtu! O, oh, o, oh. O! Kuku që a kom pështu që tash, mo! Mo ta! Yes. Si ndoni cesej! Kuku! Këtona, këtona, cëpin! Këtona ti presim qëtu! Merë një diçka tjetër! Qërë, qërë, qërë atje! E tenka ku është jesë. Gjosht! Bra! Bra! Misolini! Qërë dhe një që tje? Bra! E vran, e vran! Që mësë është në penjë... Qërë, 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 të këtë që të poshtë? Qërë, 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 shkoj një! Qërë dhe një asine? Edhe një që ty, edhe një që ty. Ku? Për të gjujta këto, gazin. O, kam avien, o, kam avien. O, gjujti bombet, kapi, kapi me bombet. Ku? E myta shto? O, x edhe non të komen... Një mëgjall, halë, au, vrajt. Edhe non të komen... Një mlet, jem të umbush. Po, dhëm, s'kua lider i. Ka dore tash. Po, zë ti kanë marrë, arë në njëmë. Skoder. A po shkojmë? Sko të dërët. E, e, ka një, ha, da, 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 da. Që t'jem e tuar. Që t'jem tuar, të eja. O, tenka, tenka, tenka. Qitë që t'y të eja. Që një tenko ka këtu. I shala mu me bori pejrë. O, les, les. Që që? Dalu që t'y gjuma një energji. Energji ma shumë se në kek! Shuje një energji drink! Bravo! Mushe gjak, mushe gjak! Mushe gjak! Mushe gjak, mushe gjak o bom! Ate shtu tu hi o me, teja! Gazin e olshova! Jom tu i kop! Kapak, kapak! Qa pështoj që kë shok ishtu? Bravo, bravo shok! Dhe këtë bëna sponsor të! Hajt, hajt, se jom tu gjuj që shtu që! Ishala e kap në ikon, e myta një! Kruje se poshti ndo. Edhe një gazel shova. A to një nga qëtu që t'ka ta? Edhe një gazel shova. Po. Shodhe energji që tu, ti, lis. Me një energji. A o dikush posht kako, ja, del një posht, adhe adhe posht. Jan, jan posht, do. Ja, ja, qëto nga ta shvin, prit. Shdrup një posht. Këpër, këpër, këpër. Qa ku o që aty mbas të ajo dera, ben jere? Po, po, pësho, pësho. Qa ty e kite dera, o e gjujti bomben. A jo mërë së të kalla këtë të pështi. Opa, shkoj një një alti.
Što je? Miro, Miro. Bobare kurac. Ku sajam tuar tona je. Opa. Opa, Gangnam Style. Necam, necam. Ade, škoj... Ča, ča! Ade, no, o, ti nam još gume mora, o, ajde sa. Hoću da još njel. O, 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 čao ga botču! Medik, medik! Taj, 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 A odi... Žuje nini energiji. A ošte kušat jape. Nikro isti kuć. Pred, ej, pred. Bravo. A skokor kuš municiona. Čo je vitenka? Koku šumijentna. Kadole, kadole. Trebamo pljuma, ko je žuj ti mora vloki? Kadole, šum špej. Dola pimbosir katar vet. Ima sahrova. Pred moje. Važdo, važdo si suteja. Op, op, agravet, granata. Trebamo ljane. Dut mu šef su. O, abo najmoć ti, ej. Emo, ej. Amo se već altikom. Što je moć se mi ta? Bravo. Ćao što mbušu. Bravo, mbušu. Ful je na. Fut ja bombe će ti... Što je on ful, ej. O, bre. Nerve na mutene. Hade što te foj, gago. Ako je baki? Čuš vla... Iš krka moc skoni, krka iš. Prej fest te, te ej, abo škojim bur. Hajde. Eda njegu kak to ona. Nije na tu. Ča ti jo? A, bre. We have taken objective. Mi te ne moraće to nja. Taš ja fusim na gaz, što? Ma mi te capin. Edo nja, edo nja, še ti te fej. Te lijet, lijet ga te, še edo nja što ona? Du veta i keni te fej që du. Du. Ko ka jec mër vlok, kjo që spesho? Dish nja pi gazit. Kjo nuk është. Bravo. Čite špet eja. Poškojim. Jena to je mora da en. We have lost objective Charlie. We have lost objective Charlie. Charlie! Që tu mrenda, që tu? Futja gaz këtu. Mundën me arë për krejtonve. Jutin ka janë të arën ne. Më zbaj gare, ikti! A bërë me hiqë tu. A e mërë me në mirë. Fajnë derit. Me bërë me i tash me tenë që tu që lis. Kanë me në hongën. Shë të dëji. E di? Ush va parti? Me i veç dojnë një piksa i... Qe, qe, qe ko, qe ko kë? Një tank? A o të orë ca pinqa tona? Të di? Jo, janë të orë qëtë e, ro për masë! Mbas, mbas! A, më kapi. Me shatë ka. Shkoj një. Prejte. Ka dole, veç ka dole. Më su bërë respawn se me diko njeri. Pa se dita une. A dhe të marrë pika dhe të nuk një që këtë dikë. Čekujen, čekujen, a, mbyten! A mund është me mbo, me mrizjalu njës? Ja, čop, čop, čop! A, shkum, ton tash! Rahmet, shpirë ti pojtë! Hate, kushe ka fati në jetës me dek të shtu? Hate, që është të qenë prajnë t'ja u qi! Kukku sen që i kiti koka! Ku është? Rrë, që aty është? Për të mëra i këmë zdilë aty. Edhe një është më shef që aty më doker. E heka.
Kuku luft e shekulli to ka bot qëtu e. Unë gjesë e vrova. Bravo, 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 jena të jongra, ka pluma dikush zemrat e mi. Po dhe që për rezultatin nëtë aty. Që dhe njona që ty e? Vjen të nga gri. Së po për medal që tua? Ku, ku. Që më sa dikush më bashkë simre, qëre, qëre drejt, për bol, për bol. Bra. E, këm që pash njërë. Ku, ku që am kisht ndimu pak emo qëtu? Që, që për mas, e për mas. Ku, me rrët plumat fundit e vrava e. A pat plumat që aty e pëmdoket? Pat. Qa ashtu? Mushu. Këm kë mediki. Ajde, qaj medik qa. Gaga atu u cilë që ato në miro. Qërë gaga atu... Qërë e! Am, heken e! Ako dikur që më qëmë qëtu? Jo, a? Pret pak, pret. Hajt, hajt, se më të prit ishë më sani. Bra, bra, bra ta unë kësha zemrën tem. O, unë e myta. Tonë me në kanë qo, a? Sko kur që në qënë, ja, a? Një mora me veti. Ka të në me shku tash, capin, ka pja mësym. Kuku që ten ka përbole. Mja mësym kërka is. Hajde tash ka dole hi me dhe tenkes na. Murin kines, bum. Jo, mre. A, dhe kështu të nëjlë te. Qëku jam, qëku jam? Mo! Qo nëjlë, bre? Uuuu! Bravo, Liz! Bravo e, o, mbytë në petë! Aj, shu të dëj. Që që njeri? A dhe morë ko? E të s'ko, se s'posh zemër. Nësë më leqë aty. Opa! Opa, Gangnam Style! Kape! 79 dja e ka njeri. Kërdio ka bot, bëc. Ka dole e në të i marrë qëto. Sniper. Qa e më shëfë aty? Me të vetën ta sivë se ku me të prej. Ku, ku. Bum! U tut. Qërë me ku më shefe në në rrurë, bre jasë? Prej tash, qërë ku atë shku, që ku atë shku? O, se kapi, qërë një atë jenë dritarë, ej! Bravo, bravo! Vetë një qatë jenë. A, u kry. A, në tu e marrë bile këtë... Që që i ka kërë? Ku që tash i mure në fund krejt baza do në mi marë. Në fund. Qysh në fund? Non stop nga kanë marë baza të dhe ne. Aaaa. Defeat! Veç kena luftu si kur bura, po së kena dek, haloj nga gjollë. Videoja vazhdan. Po mërë vendje s'u ka përqy që ke video, mos rëmë i bo share, like, komente. Falënderit shumë që e këqyre qëtë video, nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë a ju ka përqy që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shijem.